Përshëndetje shikues të nderuar, takohemi sërish në kuadrët e programit të Radio Televizionit të Kosovës. Viti 2015 në Kosovë, që nga fillimi u shoqërua me shumë zhvillime politike, që nuk preken vetëm opinionin e brendshëm, por ndikim paten edhe në opinionin e jashtëm. Padyshim fokusi këtyre zhvillimeve ishte, apo vazhdon të jetë në këto tre muaj të fundit, kur në Kosovë ka një krizë politike. Për të diskutuar për këto zhvillime në fakt, për të marrë përgjigje për shumë çështje, un kam të ftuar në intervistë presidentin e Republikës së Kosovës zonjën Atifete Jahjaga. Presidente, faleminderit për kohën. Ju faleminderit edhe për juve dhe jeni të mirë se ardhën. Presidente, dua ta nis këtë intervistë me vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese lidhur me pajtueshmërinë e parimeve të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Cili është opinioni juaj për këtë vendim? Në këto muaj të fundit, në bazë të kompetencave të mia kushtetuese, jam angazhuar që të gjej zgjidhje institucionale dhe zgjidhje gjithëpërfshirëse për të adresuar dy marrëveshjet e kontestuara. Këtyre muajve të fundit, unë kam pasur një numër të madh të takimeve me liderët e partive politike, si të koalicionit qeverisë, po ashtu edhe të partive politike opozitare. Dhe pas përfundimit të një varg të takimesh, unë kam vendosur që të dërgoj në gjykatën kushtetuese parimet të asociacionit të komunave serbe me qëllim që të gjetje se një zgjidhje institucionale, sepse unë besoj fuqishëm se zgjidhjet institucionale janë përgjigjja më mirë dhe përgjigjja e vetme për të ruajtur karakterin demokratik dhe parlamentar të shtetit tonë dhe janë përgjigjja e vetme për të ruajtur rendin kushtetues të Kosovës. Dhe zgjidhjet institucionale janë ato zgjidhje të cilat rikthejnë besimin në institucionet të vend të cilat neve i kemi krijuar. Gjithë se cili për neve mundëme pas opinion, mundëme pas qëndrim sa i përket asociacionit, apo edhe ndonjë analizë se kemi arritur deri këtu. Por është vetëm një institucion dhe ai është institucioni i gjykatës kushtetuese e cila ka të drejtën e interpretimit të kushtetueshmërisë së vendit tonë dhe të rendit kushtetues të shtetit tonë dhe tani më neve kemi një vendim të gjykatës kushtetuese i cili është obligativ ndaj gjithë se cilit për njerëz dhe unë kam bërë thirje ndaj të gjitha palëve, ndaj të gjithë liderve të partive politike, që të respektojnë dhe të zbatojnë në plotëni vendimin e gjykatës kushtetuese dhe ky vendim i gjykatës është i plotfuqishëm dhe ky vendim i gjykatës ka sjellur një momentum të ri nisjes e dialogut politik në Kosovë dhe të kthimit të gjendjes së normalitetit në vend. Asociacioni duhet të krijohet mbi bazën e vendimit të gjykatës kushtetuese. A mund të jetë ky vendim një hap drejt rinegocimit të marrëveshjes në Bruxelles? Unë nuk e kam ndërmend që të interpretoj vendimin e gjykatës kushtetuese, sepse kjo është edhe për të kompetencave të mia dhe të gjitha institucioneve tjera, por unë çfarë kërkoj është që të ky vendim i gjykatës kushtetuese është që të zbatohet në tansi, sepse është obligim ligjor i gjithë secilit prej nesh që të respektojë dhe të zbatojë në tansi vendimin e gjykatës kushtetuese, sepse ky vendim ofron sqarime për të gjitha palët dhe obligime të cilat nxjerren nga ky vendim. Zonja Presidente, Kosova ka hyrë në krizën më të thellë politike me përplasje ndërmjet pozitës dhe opozitës për dy marrëveshjet për cilat fol për asociacionin dhe për demarkacionin me Malin e Zi. Si duket ka pak vullnet për të gjetur një zgjidhje? Jo vetëm unë, po gjithë se cilë qytetar i Kosovës besoj që është i zhgënyër për gjitha këto zhvillimet që neve i kemi parë në këto muajt e fundit. Forca e argumentit nuk mund të zëvendësohet me gazë losjelës, po asë demokracia jo nuk mund të reduktohet në numra. Niveli dhe kualiteti i demokracisë tonë të re mund të matet nga dialogun në mes të pozitës dhe të opozitës. Duhet të gjejmë vullnetin, sepse neve vullnetin kemi dhe forcën e kemi pasur dhe kemi gjetur edhe në të kaluar ku kemi pasur situata të zgjedhim edhe situata edhe më të rënda për vendin ton. Unë kam ofruar zgjidhje, unë kam ofruar një rrugë të mesme, e cila është në përputhje me leadershipin tim kushtetues si presidente e vend dhe kam propozuar dy hapa konkret në rastin e parë duke dërguar parimet të asociacionit të komunave serbe në gjykatë
debatën kushtetuese dhe në rastin e dytë që kanë propozuar që të themelohet dhe të krijohet një komision ndërkombëtar I ekspertëve e cili do të vlerësoj punën e komisionit qeveritar për me demarkacionin për demarkacionin me malin e zi dhe në rastin e parë ne vetëm kemi një përgjigje nga ana e gjykatës kushtetuese e cila është obligative dhe duhet të zbatohet dhe në rastin e dytë unë jam zotuar se pasi që të përfundon punën komisionin ndërkombëtar I ekspertëve për vlerësimin e punës të komisionit të qeveritar për demarkacion në qoftë se bërehen pasaktësi atër gjithsesi që do të ndërmerren veprimet e duara që të përmirësohen të gjitha gabimet të mundshme në qoftë se vetëm ka pasur pra zgjidhjet janë institucionale roli im është rol kushtetues dhe roli I gjithë secilës palë duhet të buroj nga kompetencat kushtetuese të gjithë secilit dhe duhet të kemi darën e pushteteve. Ju keni ndërmarrë përmendet disa veprime për shirë dërgimin qështës në kushtetuese, pasta edhe keni takuar udhëhesit e partive politike, por realisht ku e shehni daljen nga kjo krizë politike? Bekim thashë dhe me herë që zgjidhja është në rikthimin e dialogut, në rivendosjen e dialogut politik, zgjidhjet janë institucionale, zgjidhjet janë të përbashkëta, zgjidhjet janë në interes të Kosovës dhe zgjidhjet janë për te interesave të ngushta politike dhe për te interesave të ngushta partijake dhe personale. Neve I kemi krijuar institucionet tona vetë, neve duhet ju besojmë institucioneve tona, neve duhet të bëjmë gjithë shfaqë që është e mundur që t'i fuqizojmë dhe t'u japim forcën e duhur institucioneve të vend që të marrin vendime të pavarura dhe duhet t'i mbajmë larg këtyre përçarjeve dhe fërkimeve të përditshme dhe kjo është mënyra vetëm për të gjetur zgjidhje për vendin tonë. A do ta luani rolin e ndërmjetësit në këto çështje, në këto bisedime në vend të lehtësuesit? Roli im është rol kushtetues, sepse për mua, unë kam thënë edhe disa herë të tjera, kushtetuta është obligim dhe nuk është sugjerim. Unë do vazhdoj që të luaj rolin tim të faktorit të unitetit dhe garantimit të funksionimit demokratik të institucionit. Unë kam takuar lidet e partive politike, unë do vazhdoj të takoj lidet e partive politike në vend. Unë tani më kam ofruar edhe propozime konkrete për të dalë nga kjo krizë me dy rastet me dërgimin e gjykatë në gjykatën kushtetuese dhe me rastin e ekipit të ekspertëve për procesin e demarkacionit. Pra kemi vullnetin, neve duhet ta gjejmë vullnetin, duhet ta gjejmë guximin që të lëvizim përpara dhe të gjejmë zgjidhje në interes të qytetarëve tanë dhe në interes të vendit tonë. Presidente, a janë zgjedhjet zgjidhje në këtë situatë? Neve vetëm sa kemi përfunduar një cikël të suksesshëm të zgjedhjeve, si të atyre lokale, po ashtu edhe që të atyre qëndror të vlerësuara edhe ndërkombëtarisht. Bekim, nuk mendoj që neve kemi luksin dhe kemi mundësin që të hym në cikël të një pasnjëshëm të zgjedhjeve, saher kemi luhatje politike, qofta jo për shkak të përplasjeve partijake, apo qofta jo për shkak të mungesës e vullnetit për një dialog politik. Janë vetë partit politike, janë vetë subjetet politike në vend dhe lidret e partive politike, të cilët janë të mveshur në bazë të kompetencave të tyre kushtetuese dhe ligjuar që duhet të gjenë zgjidhje të cilat janë në interes të qytetarëve tanë dhe janë në interes të vendit tonë. Presidente, gjatë vitit 2014, Kosova, më shumë se 6 muaj, kishte një blokadë institucionale. Tash në vitin 2015, janë 3 muajt e fundit që kemi blokadë dheri diku të parlamentit të Kosovës. Dhe në qëfar shkalla e ka dëmtuar kjo imazhin e Kosovës? Unë jam e shqetësuar nga këto kriza të një pasnjëshme nga ky testim I skajshëm dhe I rënd I demokracisë tonë të re, e cila ka testuar rënd dhe po dëmton në rënd dhe në masë besime qytetarëve të Kosovës në institucionet e vend të cilat janë krijuar për të përfaqësuar interesat e tyre dhe pa tjetër që këto kriza të një pasnjëshme kanë dëmtuar edhe imazhin
imazhin ton ndërkombëtar I cili është vetëm sa është I rënduar në masë për shkak të shkallës së lartë të korrupsionit, për shkak të sfidimit të rendit dhe të ligjit, por neve duhet të bëjmë gjithçka që është e mundur që të I sigurojmë qytetarët tanë, që të mundësojmë një siguri qytetarëve tanë që garanton një rend demokratik, që garanton një gjyqësor të pavarë dhe një politik të cila I përfaqëson interesat e qytetarëve tanë dhe të vendit tonë. Dhe neve nuk guxojmë që të humbim shanse dhe neve nuk guxojmë që të humbim mundësinë që t'i ofrojmë gjeneratave të reja një vend ku ata mund të realizojnë potencialin tyre, vullnetin tyre dhe që mund të realizojnë ëndrat e tyre. Kush është përgjegjës për këtë nivel të imazhit të Kosovës? Të gjithë janë përgjegjës, të gjithë jemi përgjegjës. Kush më shumë e kush më pak. As kush nuk mund të fshihet dhe as kush nuk mund të arsyetohet. Dhuna dhe përplasjet politike janë të papranueshme, aq sa janë të papranueshme edhe kur individët edhe njerëzit të cilët janë të dënuar për krime të rënda I ikin dhe I shmangën drejtësisë dhe rendit dhe ligjit. Ju më keni dëgjuar, bekim që unë kam thënë edhe në kuvendin e Kosovës dhe dua ta ripërsërisë se Kosova është më rëndësishme se gjithë secili prej nesh. Unë e kam thënë në kuvendin e Kosovës dhe dua ta ripërsëris se qytetarët e Kosovës nuk e meritojnë të kemi një mospërfillje të tillë ndaj të ardhmës së tyre dhe ndaj të ardhmës së fëmijëve të tyre. Presidentet, kalojmë një çështje tjetër. Ditë më parë Komisioni Evropian publikoi një raport vlerësues për përmbushjen e kritereve për liberalizimin e vizave duke mos dhënë një vlerësim 100% pozitiv për Kosovën, por tha se duhet përmbushur edhe 8 kritere. Qeveria e Kosovës nuk u shpreh shumë e kënaqur me raportin e Komisionit Evropian, si janë duke theksuar se qeveria ka përmbushur kriteret. Në këtë mes më intereson të di, ka diçka që nuk po u thuhet qytetarëve të Kosovës? Unë kam mirë pritur miratimin e raportit pozitiv të vizave nga ana e Komisionit Evropian për Republikën e Kosovës. Normal që aty paraqitet disa kritere shtesë dhe institucionet e Republikës e Kosovës duhet sa më parë që është e mundur që të përmbushin këto kritere shtesë teknike të parashtrua nga ana e Komisionit Evropian në mënyrë që neve sa më parë që është e mundur të përmbyllin këtë proces cili është një interes të qytetarëve tanë dhe në interes të vendit tonë. Vonesat në përmbushjen e këtyre kërkesave të bashkimit evropian, qofta jo edhe një kriter I vetëm teknik, I ka mundësuar vendeve anëtarë të bashkimit evropian që të vonohen në raportin e tyre dhe I ka mundësuar që të vonohet në përpilimin e raportit përfundimtar. Pra neve nuk guxojmë që të lëjmë hapësir apo mund si për ankesë për vendet antare të bashkimit evropian për procesin e liberalizimit të vizave për Kosovë. Pra neve duhet I krijojmë të gjitha ato detyra dhe obligime të cilat neve kemi marrë. Këto vonesa atëherë është bashkimi evropian fajtor pse Kosova s'ka liberalizim të vizave, apo është Kosova ajo që nuk ka arritur ta bind bashkimin evropian që ka kryer punën? Çështja dhe procesi I integrimeve evropiane kohëve të fundit është duke bërë gjithnjë e më shumë kërkues. Dhe kjo ka më shumë të bëjë sa I përket evoluimit të politikave të vetë bashkimit evropian, të cilat gjithmonë po përkthehen në kritere shtesë për vendet të cilat po aspirojnë në procesin e integrimeve evropiane. Që ta theksoj më shumë është që nëse neve dëshirojmë liberalizim të vizave, neve duhet I plotësojmë kriteret dhe kushtet e paraparë. Ankesa nuk na sjell liberalizim të vizave, po përmbushja e kritereve dhe kushteve të parapame. Presidente, bashkëpunimi Kosovës me komunitetin ndërkombëtar, sidomos me strukturat e bashkimit evropian, tashmë dihet se është I domosdoshëm. Pyetja ime është, sa po mundet Kosova, institucionet e saja të përshtaten apo të përcjellin dinamiken e bashkëpunimit të kërkuar nga bashkimi evropian?
Në procesin e integrimeve evropiane, neve duhet të bëjmë gjithçka që është e mundur që të fuqizojmë institucionet e tona. Ne mësimet e mësuara nga vendet që tani më kanë janë vende anëtare të Bashkimit Evropian, të cilat kanë aspiruar procesin e integrimeve evropiane, na kanë treguar që ato shtete të cilat kanë institucione të fuqishme dhe të fuqizuara kanë mundur ta kalojnë më shpejt procesin e tranzicionit dhe kanë mundur më shpejt ta kalojnë procesin e integrimeve evropiane. Institucionet tona nuk fuqizohen duke u marrë fuqinë atyre, apo duke e sfiduar në mas besimin e vazhdueshëm për brenda këtyre institucioneve. Dhe neve duhet të bëjmë gjithë çfarë është e mundur, edhe si qytetar, edhe si institucionet të intensifikojnë sa më shumë që është e mundur reformat në administratën publike, pastaj është lufta kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit, pastaj lufta kundër nepotizmit, kundër klientelizmit dhe nxjerrja e vlerave dhe nxjerrja në sipërfaqe e meritokracisë. Pra kur ti kemi të gjitha këto elemente veçanërisht të luftimit kundër korrupsionit, nepotizmit, klientelizmit dhe ndosjet të së meritokracisë, pastaj do të kemi institucione më të fuqizuar, institucione të cilat njerëz profesional dhe njerëz e duhur të profilizuar për punën e duhur janë në kuadrin e institucioneve tona. Atëherë neve kemi vendosur vendin tonë në rrugën e qartë e integrimeve evropiane. Le të jemi pak më të drejtë për drejtë. Sa është gjatë rruga e Kosovës drejt Bashkimit Evropian me këtë nivel të leadershipit të treguar drejt tani marrë parasysh që ka shumë kritere që ndërlidhen me funksionimin e institucioneve të Kosovës? Do të jemi të sinqertë se rruga e integrimeve është një rrugë e gjatë, është një rrugë ta themi kërkuese dhe një rrugë e cila kërkon shumë durim institucional, por kërkon edhe durim të qytetarëve. Dhe neve duhet si përfaqësues të institucionit duhet të bëjnë çfarëdo që është e mundur që të përmbushin të gjitha ato kriteret, të përmbushin të gjitha ato standarde, sepse unë kam thënë edhe herave të kaluam me dëgjuar disa herë të kam thënë se këto standarde dhe këto kriteret që kërkohen nga ana e Bashkimit Evropian nuk kërkohen për hir të Bashkimit Evropian, por ato kërkohen për hir të ndërtimit të mirëqenies më të mirë të qytetarëve tan. E dimi që këto reforma marrin kohë, e dimi që këto reforma janë të dhimbshme, por janë një proces i domosdoshëm për vendosjen e nivelit të mirëqenies në për qytetarët tan dhe për shtetin ton. Pra neve duhet të intensifikojnë sa më shumë që është mundur që të kemi një gjyqësor të pavarur, që të kemi një sistem të drejtësisë të pavarur, të insistojnë të kemi një ekonomi të qëndrueshme dhe një ekonomi të zhvilluar për qytetarët tanë që garanton një zhvillim afatgjatë për vendin tanë dhe duhet të kemi një shtet demokratik që gjithë se cili beson në demokracinë, që punon në bazë të rregullave të demokracisë dhe sillet në bazë të rregullave të demokracisë. Vetëm atër neve do të kemi të qartë rrugën integrimeve evropiane. Presidentet, kalojmë një çështje tjetër që është shumë aktuale në nivel global, mund të themi. Kosova nuk ka mundur të qëndrojë imune ndaj mos pjesëmarrjes disa qytetarëve të saj në luftrat në lindje dhe mesme për krah organizata tashmë të shpallura terroriste nga OKB-ja, siç është Shteti Islamik i Kosovës apo Al-Nusra apo organizata tjera. Në bazë të dhënave të policisë thuhet se mbi 250 qytetarë të Kosovës po marrin pjesë në ato luftra, vlerësohet si numri më i madh në krahasim me vendet e rajonit. Apo radikalizohet Kosova? Është shumë e vërtet që as Kosova, po as një vend tjetër i rajonit edhe më gjerë nuk mundet të jetë izoluar dhe nuk mund të jetë imun ndaj këtyre trendeve të këtyre kërcënimeve globale të ekstremizmit dhe të radikalizmit të dhunshëm. Por është shumë e vërtet që Kosova gjatë këti vitit të fundit ka shënuar rënje sa i përket numrit të qytetarve të Kosovës të cëti janë bashkangjitur organizatave terroriste si në Siri dhe në Irak, por neve këtë vitit të fundit kemi shënuar rënje. Dhe kjo ka të bëj pjesërisht për shkak të një pune jashtëzakonisht të mirë dhe profesionale të organeve të rendit dhe të sigurisë që kanë pasur vitin e kaluar dhe gjatë këtij viti me arrestimin e një numri të madh të qytetarëve tanë që kanë bashkangjitur këtyre organizatave. Pastaj masat e caktuara konkrete që janë marrë para ndalimin e këtyre dukurive. Pra përveç këtyre veprimeve operacionale që kemi
pasur, neve kemi pasur edhe masat të tjera kundër nxitësve dhe kundër rekrutuesve. Dhe përveç këtyre, ne jemi tani në procese si për të zhvillimit të një plani së bashku me shoqërinë civile, e cila do të forcoj familjet dhe komunitetet të cilat janë të themi në atë vijën e parë dhe janë më shumë të prekura dhe këto do t'i adresojnë të çështje që nga dhe bazat apo në bazat e parë të fillimit të këtyre dukurive. Pra ne jemi në procese si për të zhvillimit të projekteve dhe programe të vazhdueshme të cilat kanë të bëjnë jo vetëm në luftimin e këtyre dukurive, por edhe në parandalimin e këtyre dukurive negative për vendin tonë. Pra Kosova nuk po radikalizohet, por neve kemi ende punë për të bërë sa i përket avancimin dhe promovimit të më të tjeshëm të vlerat të cilat na kanë mbajtur deri më tash bashkë. Prezidente, a është Kosova rrezikuar nga islami politik përveç ekstremizmit fetar? Sistemi jonë politik dhe demokracia jonë e re i ka përcaktuar rregullat e lojës. Ashtu si ka përcaktuar edhe kushtetuta e Kosovës, që Kosova është shtet sekular dhe është shtet laik, pra këto janë rregullat dhe çfarë do orientimi tjetër i cili shkon në kundërshtim me këto rregullat të cilat neve i kemi përcaktuar, nuk do të lejojmë që të prish rendin ton kushtetues dhe ligjor të vendit ton, dhe nuk do të lejojnë që të prish bazat dhe themelët në të cilat neve kemi ndërtuar shtetin tonë. Presidente, folim më herët për korrupsionin, kthejmë edhe një herë çështja e korrupsionit, i cili në Kosovë është shumë i lartë dhe mosbatimi i ligjit përmendën pothuaj në gjitha raportet e organizatave ndërkombëtare ku kërkohet luftë e rrept ndaj këtyre dy fenomeneve. Sa janë serioze në këtë luftë institucionet e Kosovës? Lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit është intensifikuar, por neve kemi ende punë për të bërë. Përkundër atyre reformave ligjore, përkundër reformave institucionale, unë them që ende kemi punë për të bërë, për të treguar rezultate konkrete sa i përket vullnetit politik, guximit të gjyqtarëve, guximit të prokurorëve që të merren me raste të korrupsionit dhe të intensifikimit të luftës efikase kundër krimit të organizuar edhe të korrupsionit. Është shumë e vërtetë që brenda këtij viti të fundit ne kemi shënuar një rritje sa i përket numrit të rasteve të korrupsionit të ngritura kundër zyrtarëve të lartë, po ashtu është e vërtetë që në këtë vitin e fundit në kuadër të raportit të Bankës Botërore për indikatorët botëror të qeverisë së Kosova ka shënuar një rritje prej 16% të kontrollit të korrupsionit në krahasim me vitin e kaluar. Por përkundër këtyre arritjeve, unë them se përsëri ne kemi ende punë për të bërë për luftën efikase kundër krimit të organizuar, po veçanërisht kundër korrupsionit. Një pjesë e vendeve të rajonit tashmë ka arrestuar, le të themi, peshqit të mëdhenj në luftën kundër korrupsionit. Kosova, si duket, është mjaftuar vetëm me fjalë. Të gjitha vendet e rajonit kanë probleme me korrupsionin dhe dikush më shumë e dikush më pak ka tregu rezultate, por unë jam jashtëzakonisht e përkushtuar që të kemi një institucion dhe të kemi një sistem të drejtësisë të pavarur, një gjyqësor të pavarur, një prokurori të pavarur dhe neve duhet të intensifikojmë edhe më shumë luftën tonë ndaj krimit organizuar dhe ndaj korrupsionit, sepse askush nuk mund të jetë mbi ligjin dhe askush nuk mund të fshihet pas ligjit, sepse korrupsioni, unë shpeshherë kanë thënë që korrupsioni nuk është rrugë një kashe, sepse është korruptuesi dhe është i korruptuari, është ai i cili jep dhe ai i cili merr. Dhe vetëm ku kemi një sistem të drejtësisë të pavarur, vetëm ku kemi një gjyqësor të pavarur, një gjyqësor dhe një prokuror të pavarur dhe kemi guxim politik institucional që të merrem këto vepra, pastaj edhe këto retorika dhe këto shprehje ta themi dhe deklaratat tona të vazhdueshme duhet që të përkthehen sa më shumë në veprime konkrete. Pra, nga aspekti deklarativ neve duhet të lëvizim më shumë në marrjen konkrete me raste të caktuara dhe vetëm atëherë neve nuk do të mirëm vetëm me peshqit e vegjël, por do të mirëm edhe me peshqit të mëdhenj, ashtu si ju shpreheni, por për këtë neve duhet ta kemi edhe një angazhim
angazhim më të madh shoqëror sepse nuk janë vetëm ato institucione të cilat duhet të kryejnë punë, por janë edhe kërkojnë edhe një angazhim të madh shoqëror. Këtë unë kam kërkuar për këto 5 vite sa kam qenë presidente e vendit dhe unë kam thënë shpesh herë që unë jam e pakënaqur me punën e gjyqësorit dhe këto kritika unë asnjëherë nuk e kam fshirë. Pra neve kemi arritur rezultate, por neve ende kemi punë për të bërë për të adresuar këtë dukuri e cila është duke e ngrënë të ardhmën e shtetit tonë. Këto që thoni ju e thotë edhe komunitetit ndërkombëtar vazhdimisht, i cili kërkon luftimin e korrupsionit në nivelet më të larta në Kosovë, kjo si duket nuk po ndodh. Ku mendoni se qëndron problemi? Ka frikë, mos vullnet, apo ku qëndron problemi mos luftimit të korrupsionit të këtij niveli? Pa të qëtar deri me tani, neve duhet të kemi institucionet të pavarë të drejtësisë, neve duhet të kemi institucionet të pavarë të gjyqësorit, të prokurorisë, neve duhet të kemi së pari guxim politik, pastaj kemi guxim të gjyqtarëve dhe të prokurorëve të mirën me rastet e korrupsionit. Asnjë rast i korrupsionit dhe i krimit organizuar nuk duhet të lejohet pa proceduar, i pa gjykuar. Pra neve duhet të ta intensifikojnë sa më parë që është e mundur dhe ka ardhur momenti i fundit që neve duhet të kemi me vërtet një përgjigje që të qartë ndaj luftës efikase kundër korrupsionit në vend. E thashë edhe më herë, neve kemi treguar suksese të konsiderueshme deri më tani, por unë besoj që në këto muajt neve jemi dhe në këto vitet neve jemi, neve duhet të intensifikojmë edhe më shumë dhe do të kemi rezultate më shumë. Presidente, të flasim për një çështje tjetër, dialogu me Serbinë po bëhen gati 3 vjet që nga nënshkrimi i marrëveshjes së 19 prillit 2013 për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Vazhdimisht zyrtarët qeveritarë të Kosovës kanë akuzuar qeverinë e Serbisë që nuk po i zbaton marrëveshjet e arritura deri më tash dhe ka një qasje negative në raport me Kosovën, siç është rasti i fundit i fushatës agresive të Serbisë kundër antarësimeve të Kosovës në UNESCO. Bazuar në këto, ka kuptim vazhdimi i dialogut me këtë format? Nuk ka alternativë tjetër përveç dialogut për të normalizuar marrëdhënien dhe për të hapur perspektivën evropiane. Por unë mendoj që dialogu duhet të afatizohet, duhet të qartësohet, duhet që të ridefinohet dhe duhet të kërkohet të qartë që të kushtëzohet me zbatimin e të gjitha marrëveshjeve dhe implementimin e të gjitha marrëveshjeve të cilat janë arritur deri më tani. Procesi dialogu do të përfundoj me njohjen e Republikës e Kosovës nga ana e Serbisë. Serbia duhet të kushtëzohet në procesin e integrimeve të tyre evropiane me implementimin e të gjitha marrëveshjeve të cilat janë arritur deri më tani dhe është shumë e vërtetë që neve duhet të kemi një transparencë më të madhe sa i përket procesit të dialogut, që të kemi një argument, që të kemi argumentime më të mëdha ndaj qytetarëve të tan se për atë se çfarë po ndodh dhe çfarë po bisedohet në Bruksel dhe po ashtu edhe për marrëveshjet të cilat janë arritur, sepse vetëm në këtë mënyrë do të minimizojmë hapësirën e dallimeve dhe të kundërshtimeve sa i përket procesit të dialogut. Kritikët e dialogut thonë se nga ky dialog po përfiton vetëm Serbia dhe jo Kosova. Qytetarët e Kosovës kanë disa shqetësime se për atë se çfarë përfiton Kosova në këtë proces të dialogut dhe unë i kuptoj drejt shqetësime të qytetarëve tanë, por duhet të jemi të qartë se nuk ka alternativë tjetër përveç procesit e dialogut e cila do të largoj Serbin nga Kosova dhe do të bëj për pranimin e realitetit të ri. Procesi dialogut është i domosdoshëm për ne, sepse ju e dini që në praktikë shpalljes së pavarësisë Kosovës dhe pas përmbylljes së pavarësisë së mbikëqyrur apo të kushtëzuar, neve kemi trashëguar një realitet të komplikuar, një vend të ndarë etnikisht dhe një sovranitet të sfiduar. Dhe procesi dialogut i cili është i ndërmjetësuar nga ana e
bashkimit evropian dhe është I përkrahur fuqishëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është momenti I fundit dhe është rruga e vetme e cila e detyron dhe obligon Serbinë që njëherë e përgjithmonë të shkëputet nga Republika e Kosovës dhe të pranojë realitetin tani më të cilin e ka pranuar. Dhe në për procesin e dialogut kërkohet një konsensus më I gjerë sepse vetëm në këtë mënyrë neve do të fuqizojmë subjektivitetin ton përbrenda tavolinës së dialogut në Bruksel dhe neve duhet të kërkojmë më shumë qartësi nga partnerët tan dhe neve duhet të sqarojmë dhe duhet të definojmë në detaje se çfarë nënkuptojmë me normalizim se vetëm atëherë kur të kemi këtë neve mandej mund të dalemi dhe të dalim dhe t'ja sqarojmë qytetarëve tan dhe t'ju argumentojmë qytetarëve tan për procesin e dialogut për të arriturat dhe benefitet dhe rezultatet të cilat Kosova I ka pasur deri më tani në proceset e dialogut dhe marrëveshjeve të arriturat deri më tani. Neve duhet të jemi të qartë në atë se çfarë kërkojmë nga procesi I dialogut, neve duhet të jemi të qartë në kërkesat tona, në agjendën e arshme dhe në përpilimin e rendit të ditës, qoftë ajo për personat e pagjetur, për personat e zhdukur, qoftë ajo edhe për fondin pensional të vjedhur të Kosovës, edhe duke lëvizur pastaj tutje edhe për çështjen e reparacioneve të dëmeve të luftës të shkaktuara në Kosovë. Dhe krejtë në fund, thash edhe më herët, neve duhet të kemi një transparencë më të madhe sa I përket procesit e dialogut, pra të se çfarë po ndodh në Bruksel, çfarë marrëveshje që janë arritur, në mënyrë që të jemi sa më transparent ndaj qytetarëve tan, sepse atyre japin llogari. Presidente, jemi në fund të intervistës, duhet flas pak për mandatin tuaj. Në muajin prill të vitit të ardhshëm ju përfundoni mandatin tuaj 5 vjeçar si president e Kosovës, I pari president I Kosovës që e kryen një mandat të plot kushtetues. Cila është trashëgimia që ju lëni në këtë përfundim të mandatit? Leadershipi kushtetues. Leadershipi kushtetues është trashëgimia më e fuqishme që unë e lapës, është ruajtja e stabilitetit institucional, është funksionimi demokratik I institucioneve tona, është kushtetueshmëria, është ligjshmëria, është dialogu përmbajtësor ndër institucional në mes të forcave politike në vend dhe unë mendoj që dhe besoj fuqishëm se kam qenë një model I mirë, kam qenë një shembull I mirë I një institucioni të pakorruptuar, I një institucioni I cili është I vëmendshëm në shpenzimin e parasë publike, I një institucioni që punon dhe vepron konform kushtetutës dhe ligjeve dhe një institucioni I cili është I hapur dhe është logaritës dhe I qytetarëve të vetë. Ku do të jetë presidentja Jahjaga pas datës 7 prill të vitit ardhshëm? Pa marë parasysh se ku do jem, unë do jem në, dhe do punoj në funksion të shtetit dhe të institucioneve tona dhe të qytetarve tanë, sepse krejtë në fillim të intervistës bekem, po më duket e thash që Kosova është më rëndësishme se gjithë se cili prej nesh. Pra pa marë parësysh se ku do që jem, unë do t'jemi angazhuar që të vazhdoj që t'jap kontributin tim edhe në ato projekte dhe iniciativat të cëti kanë filluar në kapacitin e të qenjë president I vendit. A mund të pranon edhe një mandat tjetër 5 vjeçar në krye të shtetit? Unë jam e përkushtuar që të përmbush të gjitha detyrat dhe obligimet e mija me sukses të mandatit tim kushtetues si president e vendit. Presidente, faleminderit. Faleminderit për juve.